الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है कुंतुम खैरा उम्मत. Allahu i madhrishëm në Kuranin famlar të thot kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas, do të thënë ju jeni ata të cilët janë krijuar për dobinë dhe mbarsinë e njerëzve të tjerë. Kjo është një ndër detyrat kryesore të muslimanëve që bota të përfitojë nga ata, që bota të ketë dobi dhe mirësi e jo dëm. Por situata aktuale e botës, si që shohim, vendet muslimane, grupimet dhe gjematet muslimane, katë shumë çrregullime dhe trazira kanë shkaktuar sa që një botë e tërë tashmë i friksohet emrit të islamit dhe muslimanit. Po të vijojë të jetë gjendja e tillë, atëherë kush do të dëgjojë zërin e muslimanëve? Apo kush do të mendojë se ai do të ketë ndonjë dobi prej muslimanëve, ndonjë mirësi prej muslimanëve? Njerëzit që presin kokat e njerëzve të vetë, që vrasin pa dallim njerëzit e pafajshëm, gra, burra, fëmijë, të vegjël e të moshuar, vetëm sepse nuk përmbajnë të njëjtin qëndrim fetar, edhe sikur të mbajnë gjallë i mbajnë sklav. Si mund të shpresohet që prej njerëzve të tillë jo muslimanët të imagjinojnë ose të mendojnë për ndonjë dobi apo mirësi? Prandaj, pasoja e drejt për drejt e veprimtarisë së këtyre njerëzve që do të jetë, madje që është, se bota u friksohet muslimanëve. Për ne muslimanët ahmedian, kjo gjë është patjetër e turpshme dhe brengosëse, sepse në këtë veprimtari po përdoret emri i profetit ton të dashur Hazret Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili është mëshirë për tërë botën. Njerëzit e tillë e kanë njollosur emrin e Islamit dhe modelin e pastër e të dëlirë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam para botës. Por si ahmedianët, ne nuk jemi as pak të dëshpëruar nga kjo që po ndodh. Shpesh para jo muslimanëve, unë këtë gjë u them se kjo gjendje e mjerueshme e muslimanëve në fakt është shenjë e vërtetësisë së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe është shenjë e vërtetësisë së Islamit, sepse i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte parashikuar që do të vinte një kohë kur muslimanët do të ishin pikërisht në këtë gjendje ku janë. Balke madje ai kishte treguar edhe periudhën kohore se kur do të vinte kjo gjendje, edhe madje pas sa kohë do të vinte, edhe madje derisa do të zgjaste kjo epokë e errët.
Edhe pastaj kishte treguar që në këtë kohë do të vinte edhe Mesihu i premtuar alayhi salam, i cili do të tregonte mësimin e bukur të vërtet të Islamit, i cili edhe një herë do të shfaqte bukurinë e Kuranit ashtu siç është ajo. Edhe do të tregonte fjalë për fjalë virtytin, modelin e Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ne Ahmedianët besojmë bindshëm që në këtë kohë të errët e të degraduar, sipas parashikimeve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ai Mesi premtuar dhe Imam Mehdiu ka ardhur. Dhe ai nuk ka bërë vetëm deklaratë, por edhe Kurani, edhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam flasin në mbështetje të tij, sepse shenjat qiellore e toksore që ata kishin dhënë janë përmbushur në vërtetësinë e këtij Mesihu. Edhe ky Mesi, dhe ky Mehdi na njohu edhe një herë me mësimet e bukura të Islamit dhe na ndriçoi zemrat. Sot Xhamati Musliman Ahmedia është ai që paraqet në mënyrë të veçantë mësimet e bukura të Islamit. Pra kur këto gjëra u tregojmë jo muslimanëve, atëherë ata binden dhe thonë se Islami nuk është një fe e keqe, por janë njerëzit ata që po bojnë në emër të dëm në emër të Islamit. Prandaj çdo Ahmedian duhet të ketë parasysh se ai duhet të ftojë botën drejt mirësisë dhe duhet të kërkojë dobinë e njerëzve të botës. Kjo është detyra e çdo Ahmediani, sepse Allahu i Madhrishëm me bekimin dhe mirësinë e tij na ka bekuar, na ka mundësuar që ta pranojmë Mesiun e premtuar. Tashmë detyra jonë nuk është vetëm që të rrim në paqe apo të rrim larg gjunaheve apo çrregullimeve, por detyra jonë është që tashmë ne të vendosim paqe në botë. Edhe të mundohemi maksimalisht për këtë detyrë. Të ndalojmë botën nga likësit, edhe të mundohemi maksimalisht për këtë. Edhe të largojmë botën nga çrregullimet, edhe të shpëtojmë atë. Sepse kjo është një ndër detyrat e Mesiut të premtuar. Ai ka ardhur pikërisht për ta përhapur dobinë dhe mirësinë në dritën e mësimeve të Islamit. Pra, kjo dashamirësi ndaj botës dhe kjo lidhja jonë përmes betit me Mesiun e premtuar e Islam dhe vetë porosia e Zotit të Madhrishëm na kërkojnë fuqishëm që ne të hidhemi në logon e veprimtarisë dhe të mundohemi maksimalisht për t'i sjellë dobi botës dhe për ta larguar atë nga çrregullimi. Ne jemi dashamirës të muslimanëve dhe duam dobin e tyre. Ne jemi dashamirës edhe të jo muslimanëve dhe duam dobin e tyre. Jemi dashamirës edhe të krishterëve, jemi dashamirës edhe të hebrejve, jemi dashamirës edhe të hinduve, jemi dashamirës edhe të istarëve të feve të tjera. Madje jemi dashamirës edhe të ateistëve, sepse ne gjithë këtyre duhet të tregojmë rrugën e drejtë. Gjithë këta duhet t'i bëjmë që t'i afrohen më shumë Zotit të Madhrishëm. Madje ne jemi dashamirës edhe të atyre të cilët janë të përfshirë në gjithë farë mëkatesh që mund të jenë vjedhës, kusar, mizor. Pse? Sepse edhe ata janë robrit e Zotit të botëve. Pra ne duhet të kërkojmë dobin e krejt robërve të Zotit të Madhrishëm, edhe duhet të mundohemi që gjithë ata të largohen nga të këqijat edhe të përudhen në rrugën e drejtë. Allahu i Madhrishëm duke thënë ukhrijat linnas, pra që populli që ka dalë për njerëzimin në këtë ajet, na ka zgjeruar shumë logon ton të veprimtarisë, pra fushën ton të veprimtarisë. Prandaj ne duhet të mendojmë për dobin, për mirësinë dhe për dashamirësinë e krejt njerëzve,
duhet t'u tregojmë gjithve rrugën e Zotit dhe duhet t'i këshillojmë të gjithë që ata të vijojnë të shkojnë drejt Zotit. Duhet t'u tregojmë që kjo jetë është e shkurtër dhe të përfundojë shpejt dhe pastaj çdo kush do të ketë shpërblim apo ndëshkim për veprat që ka bërë. Dhe duhet u themi që prandaj lidhuni me Zotin e Madhërisëm në mënyrë që të keni një fund të mbarë. Por këto gjëra ne nuk mund t'i themi askujt derisa ne vetë nuk kemi, derisa të kemi sy të vëmendshëm ndaj rrjedhojës son, ndaj rrjedhojës së veprave tona. Pra, është një punë shumë e madhe edhe duhet të shqetësohemi shumë dhe duhet të bëjmë analizë të thellë të vetes son se cila është rrjedhoja e punëve tona. Dhe për ta përmbushur këtë, ne do të përballemi me vështirësi, madje po përballemi me to. Dhe historia e xhamatit është dëshmitare që ai xhamati në çdo hap është përballur me vështirësi të skajshme. Dhe kjo nuk është diçka e veçantë vetëm me ne, por e njëjta ka qenë gjendja me çdo profet dhe me çdo xhamat të profetëve. Por ata profet kanë qenë për një kohë të shkurtër, kanë qenë për një zonë të caktuar. Kështu që edhe kundërshtitë që janë zhvilluar ndaj tyre kanë qenë të kufizuara. Por i dërguari i Allahut, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kur erdhi si profet i përgjithshëm për të gjithë botën. Prandaj edhe kundërshtitë që bëhen ndaj tij kanë një hark shumë të gjerë, madje ndërkombëtar. Në të njëjtën mënyrë, diapazoni i Mesihut premtuar alayhis salam është i njëjtë, sepse ai ka ardhur në shërbim të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Prandaj edhe kundërshtitë që bëhen ndaj Mesihut premtuar alayhis salam janë nga çdo fe, nga në çdo vend, diku më pak e diku më shumë. Dhe kjo nuk do të përfundojë. Në botë, padyshim, ka edhe njerëz të cilët lëvdojnë veprimtarinë e xhamatit që ai bën në kuadër të vendosjes së paqes. Por, për sa i përket veprimtarisë fetare, kur xhamati do të ketë një përparim të jashtëzakonshëm, ai si xhamat do të kundërshtohet në çdo vend, madje edhe në vendet perëndimore. Këtu të ashtu quajturit fetar që jetojnë pra në këto vende, edhe këta do të na kundërshtojnë. Prandaj, asnjëherë nuk duhet të mendojmë që vendet e zhvilluara ne do të kemi mirësi si përgjigje ndaj mirësisë që do t'i bëjmë këtyre. Edhe tani disa kisha janë të tilla që prifërinët e tyre as nuk duan të ulen me antarët e xhamatit. Në muajin e shkurt xhamati kishte zhvilluar një konferencë të feve botërore dhe kishte ftuar edhe Church of England, pra kishën angleze. Por ata as nuk na kanë kthyer në një përgjigje dhe as nuk erdhën. Në disa vende të krishterë kur delegacioni i xhamatit shkon për të përhapur misionin e tij dhe për të bërë ndonjë aktivitet, fillimisht ata na lejojnë, na bëjnë mirëseardhje, por kur shikojnë se zëri ynë po përhapet edhe njerëzit po i kushtojnë vëmendje, atëherë të njëjtët fillojnë të na kundërshtojnë dhe krijojnë pengesa në rrugën tonë. Edhe kështu fillojnë pra kundërshtimi nga ana e tyre. Në të njëjtën mënyrë, ka shkrimtar ateist të cilët shkruajnë shumë ashpër kundër islamit dhe kur xhamati u përgjigjet po përmes shkrimeve, atëherë ata edhe xhamatin kështu e kundërshtojnë. Por
pra, Hazuri thot dhe sa më shumë që xhamati do të përparojë, aq më shumë këto kundërshti do të shtohen. Por profetët marrin një bindje prej Zotit që përfundimisht ata do të kenë fitore. Ata do të fitojnë. Sepse Zoti u jep këtë bindje. Edhe Mesiu premtuar Islam me këtë bindje ishte i kalitur prej Zotit. Dhe Zoti i kishte bërë shumë të qartë që fitoren e fundit do ta ketë ai. Për këtë arsye, edhe ne si xhamat i Mesiut premtuar Islam jemi të bindur që fitoria është e jona, inshallah. Sepse Zoti i Madhrishëm nuk bën premtime të rreme. Pastaj kemi prova në të kaluarën e xhamatit, të cilat janë dëshmi të vërtetësisë së xhamatit. Pra, nuk ka asnjë arsye që ne të nënçmojmë në ndonjë mënyrë deklaratën e Mesiut premtuar Islam apo ta paragjykojmë Zotin e Madhrishëm. Xhamatit i erdhën edhe rrethana aq të frikshme saqë armiku kishte menduar që tashmë ky xhamat do të marrë fund, por cili ka qenë rezultati që edhe në ato rrethana të vështira gjithnjë ishte xhamati ai që doli nga dhënimtar, ndërsa kundërshtarët edhe pse kishin të gjitha mjetet dështuan. Pra, bota le të sillet si të dojë me ne. Kjo është puna e saj. Por nga që ne kemi mbështetjen e Zotit të Madhrishëm, prandaj ne gjithsesi duhet të jemi të bindur dhe duhet të jemi të qëndrueshëm në porositë e Zotit të Madhrishëm. Prandaj ne gjithsesi duhet të zbatojmë porositë e Zotit të Madhrishëm. Edhe njëra prej tyre është pikërisht edhe kjo që ti bëjmë dobi botës. Në këtë kuadër duhet ta zgjerojmë punën tonë. Ndjenjat tona ndaj botës duhet të jenë të pastra, e të qiltërta, të sinqerta. Dhe në fakt ashtu janë. Por edhe pas kësaj, nëse bota do të na lëndojë, prapë, ne duhet ta vijojmë punën me të cilën jemi të ngarkuar. Sepse është detyra jonë që të kujdesemi ndaj botës. Kur Zoti i Madhrishëm na quajti umeti më i mirë, atëherë, pra umeti më i mbar ose më i dobishëm, atëherë ne kurse si nuk duhet të tërhiqemi nga shpërndarja e dobisë. Kjo mirësi në radhë parë është vetë mesazhi i Islamit. Thirrja drejt Allahut të Madhrishëm. Nuk ka dobi më të madhe se sa kjo. Por përqeshja ndaj porosive të Zotit, ligësia dhe shfrenimi që po përhapen sot në këto vende, në këtë botë, përmes medias, bota nuk e kishte parë më parë. Sot shejtani është aq i fuqishëm në sulmet e tij, saqë mbase asnjëherë tjetër nuk ka qenë i tillë. Ai lëshon një sulm nga një cep i botës edhe në sekonda sulmi i tij që përbohet nga pamje, ligësie, shfrenimi, rrëfime ligësie, zëra ligësie, në sekonda përhapen në anën tjetër të botës. Ne ngrejmë zërin e mirësisë dhe shumë kush as nuk ja vër veshin. Pra, zëri i ligësisë po bën ndikimin e vet me shumicë. Edhe neve, edhe sikur të na kushtojë dikush në një rëndësi, atëherë shumë kush prej tyre janë si ata që siç sillen me fëmijët. Kur fëmia bën ndonjë gjë, thjesht e përgëzojnë dhe pastaj merren me punë të tyre. Edhe kështu janë edhe njerëzit që shumica prej tyre që na përgëzojnë, pastaj vazhdojnë me punët e tyre, të cilat u bojnë më shumë dëm. Pra, ne duhet të kuptojmë në këto rrethana që pika kulmore e synimeve tona nuk është që ne të marrim lëvdata prej të tjerëve
dhe pastaj si fëmijët të mbetemi aty duke u treguar shumë të gëzuar, duke u dërguar mesazhin e Islamit pak njerëzve të heshtim. Nuk është kjo pika kulmore e synimeve tona. Madje ne duhet të përpiqemi për ta quar këtë mirësi në të gjitha anët e botës deri në fund. Asnjë kundërshti e kësaj bote nuk duhet të na pengoje. Ne kemi kundërshtit sidomos nga muslimanët. Pra, këto kundërshti qofshin nga muslimanët, qofshin nga jo muslimanët, qofshin nga ateistët, për ne duhet jenë të tilla ashtu siç një furtunë e flak te tutje fijen e kashtës kur i del përpara. Nga kjo gjendje, pra ne duhet të kuptojmë se çfarë përpjekjesh të fuqishme e të përsosura duhet të bëjmë. Dhe çdo ahmedian si duhet të shkëlqej vet aftësitë e tij, edhe duhet të jap kontributin e tij të duhur në këtë kuadër. Detyra e Mesihut premtuar selam është që ne të përhapim mirësinë, të përhapim mesazhin e Islamit në të gjithë botën, edhe të përhapim dobinë dhe mirësinë. Kjo është detyra jonë. Ne nuk duhet të shqetësohemi që bota a do të na kushtojë vëmendje apo jo. Ne i eftojmë botën drejt mirësisë, ajo ndizet akoma më shumë për të na liksu, për të na shkaktuar dëm. Dhe kjo po ndodh, sidomos në vendet muslimane, ku kundërshtit ndaj xhamatit janë shumë dhe kanë kaluar çdo kufi. Padyshim ka edhe të tillë atje në ato vende, ka edhe të tillë të cilët tashmë ngrejnë zërin e tyre në mbështetje të xhamatit. Madje ka edhe të tillë të cilët e shohin të vërtetën si të vërtetë dhe pa marr parasysh kundërshtimet dhe pengesat e përqafojnë Islamin e vërtet, pra xhamatin. Por edhe kjo është e vërtetë që po duket shumë e qartë që numri i atyre që do të shkaktojnë çrregullime ose që do të na lëndojnë është shumë, ose edhe pikërisht për shkak të këtij numri edhe njerëz fisnik nuk dalin përpara. Por a do të ndalim vallë punën tonë për shkak të këtyre kundërshtimeve? Duke u friksuar nga bota, a do të tërhiqemi nga porosia e Zotit të Madhrishëm që bëhuni dobiprurës për botën? Siç u thash, që në botë ka edhe njerëz të cilët nuk marrin parasysh kundërshtimet dhe e përqafojnë xhamatin. Edhe ka edhe të tillë të cilët nisin rrugën e tyre për ta kundërshtuar xhamatin, për ta gjetur pikërisht që ky xhamat sipas tyre është i rrem, pra për ta nxjerrë këtë përfundim, por gjatë rrugës e kuptojnë se ky xhamat që ka prej Zotit, dhe atëherë nuk marrin parasysh asnjë kundërshtim dhe përqafojnë xhamatin. Vetëm në hutbën e kaluar ju kam treguar ngjarjen e një poeti i cili gjatë kohës së Mesihut premtuar selam kishte filluar të lexonte librat e Mesihut premtuar dhe poezitë e tij, sidomos ato të gjuhës perse, vetëm për ta kuptuar pavërtetësinë e Mesihut sipas tij, pra pavarësinë e Mesihut premtuar selam. Por përfundimisht ai, siç thot, shprehet që për mua është e qartë si drita e diellit që Mirza Ghulam Ahmedi është i dashuruari më i madh i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra ne po qëndrojmë pikërisht në këtë bindje që ne kur do t'i çojmë dobi këtyre njerëzve, ata edhe pse do të na lëndojnë, por do të vi koha kur pikërisht zemrat e po këtyre njerëzve do të kullojnë pika dashurie. Edhe këta do të bëhen shërbëtor të Mesihut të premtuar. Mesihu premtuar Islam na ka dhënë mësimin që ne duhet të lutemi edhe për armikun, për një ngjarje që edhe hutbën e kaluar ju kam treguar, që sa i dhimbse Mesihu premtuar Islam
Mesiut premtuar Islam, gjendja e botës, ai në si shenjë vërtetësisë e së tij ishte shfaqur murtaja. Pra ishte parashikuar. Por kur ai pa që njerëzit po vdisnin dhe ai u fut në mendime që kush do të adhurojë Zotin, kush do të më besojë. Prandaj filloi të lutej me kaq dhimbje saqë ata që dëgjuan thonë se Mesiu premtuar Islam sikur ishte një kishte kaq shumë dhimbje si ajo grua që vuan nga dhimbjet e shtatzënisë. Prandaj ky është modeli për ne për të menduar për mirësinë e njerëzve. Nëse i dashuruari i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ishte i tillë, ashtu duhet të jemi edhe ne. Ai kurse si nuk deshi që bota të shkatërrohe. Zoti ka të gjitha fuqitë, prandaj ai ka mundësi që të shpëtojë njerëzit pa i shkatëruar. Prandaj edhe ne duhet të përpiqemi maksimalisht si Mesiu premtuar Islam që të lutemi që njerëzit të shpëtohen nga shkatrimi edhe të bëhen vëllezër tan. Për këtë duhet të bëjmë pra lutje të dhimbshme tek pragu i Zotit. Edhe duhet të përpiqemi maksimalisht për këtë. Duhet të përpiqemi për ta përmirësuar gjendjen shpirtërore dhe materiale të njerëzve të krejt botës. Këtu dua t'ju tregoj edhe këtë që ne kemi për detyrë jo vetëm t'u japim mbarësi shpirtërore, por edhe mbarësinë materiale, sepse kështu na porosit Kurani famlart. Nuk kemi për detyrë vetëm të kujdesemi për të varfrit tan, për ata që janë të zhveshur nga njerëzit tan, pra t'i veshim edhe t'i ushqejmë, apo të kujdesemi për të sëmurit tan. Jo. Po ne kemi për detyrë të kujdesemi për gjithçka. Këtu dua t'ju them vetëm një gjë për të cilën jam njoftuar. Ditët e fundit kisha dërguar një ahmedian në Turqi për të parë aty situatën e atyre zonave ku janë strehuar njerëzit e vendeve arabe që janë në fshin me Turqinë, dhe situata atje është shumë e keqe. Nuk kanë ushqim, nuk kanë veshje dhe edhe gjëra tjera të nevojshme nuk kanë. Madje fëmijët që rriten aty nuk kanë asnjë mënyrë arsimimi, asnjë mjet arsimimi. Pra, aty ka shumë organizata humanitare, por në krahasim me nevojën ndihma është shumë e pakët. Aty dikush, pra një ahmedian, kishte bërë këtë vërejtje sipas tij që pse xhamati Ahmedia ndihmon njerëzit e Evropës, ai duhet të na ndihmonte vetëm ne. Mbase ahmediani në fjalë po mendonte për ndihmat që ne her pas here u japim shoqatave humanitare të vendeve evropiane. Përgjigja për të është po ajo që ju thash, që Kurani famlart na thot që duhet të mendojmë për mbarësinë shpirtërore dhe materiale të krejt njerëzve pa dallim. Allahu nuk na tha që ushqeni të uriturin musliman apo të uriturin ahmedian, por tha ushqej të uriturin. Plotsoj nevojat nevojtarit. Kështu na porosit Kurani. Dhe kjo është detyra jonë, që ne duhet të kujdesemi për çdo nevojtar. Dhe besimtarit nuk i ka hije që të mendoje se përse i ke dhënë filanit më shumë dhe i ke filanit më pak. Madje është një ndër detyrat e besimtarit që ai të përhap dobinë që ka, mirësinë që ka pa dallim. Së dyti, këto shoqata perëndimore kontribuojnë edhe në veprimtarinë tonë, kur ne ngrejmë ndonjë veprimtari humanitare. Ata gjithashtu japin kontributet e tyre. Kështu që është edhe e drejta e tyre që kur ne bëjmë diçka,
të kenë edhe ata pjesën e tyre. Ne duhet të shikojmë modelin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili edhe pasi ishte bërë profet, njëherë tregoi që unë edhe sot jam i gatshëm të vi në ndihmë nevojtarëve nëse dikush do të më thret. Ai kishte parasysh premtimin e dikushëm që arabët, ku edhe ai ishte i përfshirë, kishin bërë që të vinin në ndihmë nevojtarëve. Pra profeti sallallahu alaihi wasallam thotë që unë edhe sot pas profetizmit ishte i gatshëm që t'i ndihmonte me kasit. Pra kjo duhet të jetë sjellja jonë. Edhe ne duhet të kuptojmë që sa shumë duhet të zgjerojmë rrethin ton të dashamirësisë. Duam të japim dobi shpirtërore dhe fizike botës, dhe nuk duam të marrim asnjë shpërblim nga ajo. As për dobin që bëjmë, dobin shpirtërore, as për dobin materiale që i bëjmë. Nëse duam diçka, atëherë vetëm kjo që bota t'i afrohet më shumë Zotit, ta njohë krijuesin e saj. Dhe duke shpërndar këtë dobi, këtë mbarësi, këtë mirësi, profetët gjithnjë dhe xhamatet e tyre gjithnjë kanë shprehur pikërisht këtë, që shpërblimi ynë është tek Allahu i Madhreshëm. Dhe unë nuk ju kërkoj asnjë shpërblim. Pra, kjo ka qenë sjellja e profetëve. Por prapë se prapë, ne edhe duhet të dimë edhe këtë, që po këta profet, kur janë treguar në këtë mënyrë, këtë sjellje kanë paraqitur, edhe pas kësaj ata u kundërshtuan. Prandaj edhe ne duhet jemi të vetëdijshëm se mirësisë son nuk do të marrim gjithë mirësinë. Kundrejt mirësisë son nuk do të marrim mirësinë. Pra edhe ne duhet kemi të qartë se kundërshtarët shpirtëlik kundrejt kësaj mirësie që po u bëjmë mund të na kthejnë armiqësi, edhe po na e kthejnë. Madje disa njerëz na shohin ashtu siç një luan sheh një qenj apo një dre. Ne i përngjajmë atij njeriu i cili ka rritur një tigër, edhe ai tigër pa pritmas lëshohet, del nga kafazi, dhe padroni bën çdo përpjekje për ta kapur tigrin edhe të mos e lëndojë atë, ndërsa tigri bën gjithçka për ta qirrë padronin. Pra, në Pakistan ka, ose edhe në vende tjera të tilla, ka njerëz, madje ka sidomos hoxhallar ose njerëzit që janë në ndikim të tyre, synojnë pikrisht duke na etiketuar gënjeshtra, duan të na qirrin e të na shqyen. Ndërsa përpjekja jonë është që ata disi të shpëtojnë e të mos bëhen shënjestër e zemërimit të Zotit. Kundërshtitë e tyre ndaj nesh nuk janë personale. Në këto vende shpesh ahmedianët marrin kërcënime prej tyre, të cilët pra kundërshtarët u thonë që pendohuni nga ahmediati, dhe për ndryshe do t'ju bëjmë kështu, do t'ju bëjmë ashtu, etj. Pra kundërshtimet e tyre nuk janë për shkaqe personale, por është vetëm për shkak të ahmediatit. Kjo sepse ata po shohin qartë se përparimi i ahmediatit është në dëm të interesave të tyre, dhe sa më shumë që ahmediati do të përparojë, njerëzit do të anojnë më shumë nga ahmediati. Ashtu si po rritet, sa më shumë që po rritet xhamati, aq më shumë ata po shohin rënien e tyre. Dhe ata, siç u thash, ata po shohin qartë që
ky xhamat nëse do të rritet, nesër do t'i sundoj ata. Edhe siç u thash që edhe në këto vende perëndimore ose në ato vende të cilat janë në mbikëqyrjen e këtyre vendeve, sa më shumë xhamati të përparojë, aq më shumë ky përparim do të shkaktojë edhe planifikime kundra xhamatit, kundra Ahmediatit pra. Në këto vende dikush mbase dikush mund të mendojë se se xhamati synon pushtete qeverish apo vendesh, kurse vetë qasja dhe shtria e xhamatit nuk është e tillë. Xhamati gjithmonë përpiqet që në çdo vend të sundohej paqja, të vendoset paqja dhe siguria. Edhe në vendet islamike, kur ne u kërkojmë muslimanëve që të njohin shërbëtorin e vërtetë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, këtë e bëjmë sepse për shkak të këtij besimi ata do të lirohen nga shqetësimet, do të dalin nga çrregullimet, nga trazirat dhe ata do të kenë një fund të mbar. Ose kur u themi njerëzve të feve të tjera, u themi për shkak se ata të shpëtojnë nga zemrimi i Zotit. Mesiu premtuar selam gjithashtu nuk ka synuar kur pushtetin e kësaj bote dhe as nuk është lutur për një gjë të tillë. Edhe kalifati bashkë me xhamatin nuk bën përpjekje për të marrë një gjë të tillë, por i vetmi synim i tij është që të vendoset sundimi i Zotit dhe të përhapen mësime të bukura të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ne gjithmonë duhet kemi parasysh historinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe historinë e Islamit, se pavarësisht nga fakti që ai deshi vetëm hajër dhe mirësi, kundërshtarët zhvilluan armiqësi kundër tij dhe kundër sahabëve të tij. Imponuan luftra, beteja. Dhe prapse profeti sallallahu alaihi wasallam ka qenë dashamirës i tyre. Dhe u përpoq maksimalisht për të sjell vetëm dobi. Dhe edhe në ato luftra që i ishin imponuar, u përpoq maksimalisht të zvoglohej sa më shumë dëmi, të kufizohej sa më shumë dëmi, dhe të bëheshin vetëm për reforma. Pra, si që shohim në Teurat për shembull, Ismaili dhe Ishaku alayhis salam, popujt e tyre kanë pasur kundërshtimet dhe hebrejt dhe të krishterët pikërisht për këtë arsye e kundërshtojnë profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Por pavarësisht nga kundërshtimet e veta të krishterët dhe hebrejt, pavarësisht nga kundërshtimet e veta, për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam bashkohen edhe sot. Edhe pikërisht për këtë arsye hebrejt në Medinë kishin lënduar profetin sallallahu alaihi wasallam jashtë mase. Por prapse profeti sallallahu alaihi wasallam edhe atyre u tregua shumë bujar, shumë dashamirës. Dhe edhe në ato pak situata, pak raste ku marrja e masave ndëshkimore ishte e nevojshme për arsye të vendosjes së paqes, i mori ato masa. Ne duhet të dimë që në kohën e Mesiut të premtuar selam sot është Mesiu premtuar selam është përfaqësues i profetit sallallahu alaihi wasallam dhe ai ka një lidhje të veçantë me të. Edhe prandaj ato kundërshtime tashmë do të na bëhen edhe neve. Edhe kjo duhet të ndodhte. Prandaj ne që jemi në lidhje me Mesiun premtuar selam përmes bejtit duhet jemi të gatshëm për kundërshtimet. Edhe në fakt po i përballojmë ato. Por pavarësisht nga gjitha këto, ne duhet të ndjekim rrugën e profetit sallallahu alaihi wasallam, që gjithnjë të mendojmë për hajrin dhe për dobinë e njerëzve të krejt botës. Duke dëgjuar këtë fjalë, dikush mund të mendojë se vallë në fatin ton a ka vetëm kundërshtime? Jo, nuk është kështu. Si që thash më përpara, që Mesiu premtuar selam ka premtime prej Zotit që ai do të ketë fitore. Dhe kjo fitore do të vi
përmes bekimit të Zotit të Madhërisëm, inshallah. E jo për shkak të ndihme të ndonjë grupimi të kësaj bote. Ne edhe si mund të mbështetemi tek njerëzit e kësaj bote, kurse jemi ne që jemi quajtur umeti më i mbar për njerëzimin. Pra ne jemi ata që duhet ta përhapim hajrin, duhet ta përhapim dobin, duhet të bëjmë dobin e jo ta përfitojmë dobi prej tyre. Pra me bekimin e Zotit të Madhërisëm këtë fitore do ta kemi dhe duhet të përpiqemi për ta marrë pikërisht këtë fitore. Dhe duhet të përpiqemi maksimalisht për ta quar në skaj të lartë, në skajin më të lartë përpjekjen tonë. Gjithçka që do të arrijm përmes përpjekjeve tona fal bekimeve të Zotit të Madhërisëm dhe jo fal përpjekjeve të njerëzve të kësaj bote. Edhe as nuk duhet të mbështetemi tek ata. Xhamatet e Zotit kur nuk pranojnë ndihmë nga xhamatet e botës. Edhe çfarë janë përpjekjet tona? Përpjekjet tona janë që ne të çojmë mesazhin e hajrit, e mbarësisë në mbar botën dhe bashkërisht duhet të bëjmë këtë gjë. Çdo antar i xhamatit, qoftë ai punëtor, qoftë tregtar, qoftë mjek, qoftë avokat, qoftë shkencëtar, qoftë mësues, qoftë bujk, duhet të veprojë në rrethin e vet me shumë urtësi edhe duhet ta përhap mesazhin e hajrit në rrethin e vet. Edhe për këtë duhet të përpiqet. Dhe duhet të përpiqet që bota ta njohë xhamatin, ta kuptojë se kush është, të di se kush është xhamati. Në ato vende ku ende xhamati nuk ka kundërshtime, përpara se kundërshtarët tanë të mbjellin fidane kundërshtish, ne duhet të shkojmë edhe të hedhim rrënjë e të përhapemi aty. Përpara se xhamatet e shejtanit të bëjnë punën e tyre, ne duhet të shkojmë edhe të rrënjosim mësimet e bukura të Islamit në ato vende. Prandaj sot është detyra e shërbëtorëve të Mesihut të Muhamedit që të veprojë me urtësi, me përpjekje pa lodhur dhe me bekimin e Zotit të Madhërisëm për të vendosur hajrin, mbarësinë dhe për të përhapur mesazhin e Islamit, mësimin e Islamit edhe për të rrënjosur këtë në zemrën e krejt njerëzve të botës. Dhe për këtë në çdo vend të botës ne duhet të rrisim numrin e atyre që përhapin mesazhin e Islamit edhe duhet t'i aktivizojmë ata. Allahu i Madhërisëm i mundsoft edhe antarët e xhamatit, edhe organizatorët e xhamatit të bëjnë maksimalisht, ta përmbushin maksimalisht këtë detyrë. इस्लामी तालीम को हर दिल में गाड़ दें और इसके लिए भरपूर कोशिश करें। इसके लिए दुनिया में हर जगह दायाने अल्लाह की तादाद को बढ़ाने और फ़ाल करने की ज़रूरत है। अल्लाह ताला अफराद जमात को भी और जमाती निज़ाम को भी इस तरह तवज्जो देने की भरपूर तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر